Një autovetur është përfshirë nga flakët sot paradite në rrugën pranë hyrjes së portit të Durrësit tek ura e Dajlanit. Sipas burimeve zyrtare të drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës, mësohet se autovetura e tipit Ford ka qenë e parkuar anës rrugës kur ka shpërthyer zjarri dhe dëmet e shkaktuara janë vetëm materiale. Për shkak të vendit ku ndodhej autovetura, kanë qenë mjetet zjarfikse të portit të Durrësit ato që kanë mbërritur të parat, duke mundësuar edhe shuarjen e flakëve. Dëmet materiale që ka pësuar autovetura kanë qenë të konsiderueshme. Policia e shtetit ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve të rënies së zjarrit, por të dhënat paraprake tregojnë se ai ka shpërthyer fillimisht në pjesën e qarqeve elektrike tek vendi i drejtuesit të automjetit. Gjasat janë që ndonjë defekt elektrik i autoveturës, i nxitur edhe nga temperaturat e larta, kanë sjellë shpërthimin e zjarrit. Gjatë kohës që vepronin zjarfiksit, trafiku i automjeteve në rreth rrotullimit pranë hyrjes së portit të Durrësit është ngadalësuar, por prania e policisë rrugore dhe forcës së sigurisë së portit ka bërë që situata të mos shkaktonte probleme të tjera.